Faleminderit, zonja kryetare. Spari, ne nuk kërkuam shtyrje. Ne kërkuam të respektohet parlamenti. Ne kërkuam të respektohet parlamenti. Dhe, ata mbaroj pak? Ata mbaroj pak? Po, do duhet ishte shtyrë nëse ishte ministrit, mos futeshe në rendite. Këtë thashun. Por ajo që ne po kërkojmë, është ky parlament të respektohet si parlamenti i Shqipërisë dhe si organi, ku qeveria jep llogari, jo si institucioni që është noter i qeverisë. Nëse ju doni të silleni si noter qeverisë, kjo është drejta juaj, bëjeni. Ajo që ne po themi është që ministrat do duhet jenë në seancë, është bërë tashmë një praktik që sa herë diskutojmë projektisht, nuk është shqetësimi parë që ne ngrem për këtë çështje. Ne në çdo seancë që diskutojmë projektligjet, ministrat përgjegjës nuk janë prezent në diskutim. Dhe nuk e kanë me ne nderuar koleg. Se ne s'na merr malli për t'i pa, do duhet vin për t'ju respektuar ju, për të mos ju trajtuar ju si kartona që ata sjellin një letër me postë, edhe ju ngreni kartonin jeshil me që ka arë një letër me postë me adresë nga Këshilli i Ministrave. Sikundër të mos abuzohet, në asnjë moment ne nuk thamë nuk e mbështesim, ne e mbështesim marrëveshjen, por sigurisht kemi pyetje që duam t'ja drejtojmë ministrit që kanë bënë me garancitë e që këto fonde do shkojnë realisht për mbështetur biznesin. U kuptua tani, u kuptua Thelbi. U kuptua? Po. Ça kuptove për shembull? U kuptua Thelbin, kërkesën tuaj që duhet të jetë ministri. Ministri është në një vizitë zyrtare, nuk jeni dakord që ta zhvillojmë debatin me prezantimin e relatores, u dakordsua që do ta shtymë për radhës tjetër. Dakord? Vazhdojmë.